për të dëgjuar muzikë cilësore dhe për të njohur artistë të jashtëzakonshëm. Në vina sot do të bëjmë një përcjellje të gjitha këngëve të Tiranës, të Vallëve të Jugut, të Ahengut Shkodran, sepse këngëtarët që do vinë sot me zërin e tyre do t'ju bëjnë shumë të lumtur dhe do të kënaqeni pafund. E nisim me këngëtarin e parë, ai është një nga këngëtarët më të dashur të muzikës popullore, vjen nga një familje muzikantësh dhe ka nisur karrierën e tij në teatrin Migjeni të Shkodrës. Koncertet e tij janë shumë të njohura për komunitetin shqiptar në Europë dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prej zërit e tij live, ai e ngrep peshë publikun. Ftojmë Shkodranin Indrit Mlika! Mirësi u gjeta. Mirësi u gjeta. Mirësi na erdhe Indrit. Kemi zbuluar që sapo e kthyer nga disa javë turne në Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo jo? Po. Isha për një periudhë. Në fakt e kam bërë me shkputje, 2 muaj, 3 muaj, 1 muaj kështu. Eksperjenca e jashtëzakonshme sepse un kam pas një mungesë nga 4 vite pa bërë turne në Amerikë, ishte pandemia, ishin shumë arsye. Mbrapa fillum dhe një herë, besoj që kam kaluar mirë dhe festat që do vinë tash janë më ma të bukura besoj do jenë më tjetër. Tani un kam qenë vetëm në Amerikë dhe kam kaluar vetë siklet. Nuk e di tani në për ty. Është më tepër siklet kur hikën apo kur vjen nga Amerika për porosi që t'japin familjar. Okej, prek një temë vini që e ke përbullë ti. Në fakt largësia bën vetëm dhe njerëzit ka nevoja për respekte, për... Po, ama, vjen valigja plot. Jo, valigja, 4. 4? Po, po, ma e bukra të rëgën gjithë fundit. Pa. Njeri më latë sa ferrota makinash. Bo! Do të themi që është përsën publik. Do të themi një... Tani, të vinë dritë në Lika dhe mos i këndoj Shkodrës. Osa mirë me Ken Shkodran, dhe është një nga hitet e ti që është të kryuar para disa vitesh, e sjetë për kënaqësinë tonë dhe tuajën, i dritë në Lika. Zoti ta na i ban, ta na i ban. Përgjë
Artisti i radhës e ka nisur këngën që në mosh fare të vogël në Vlorë, ka përfunduar studimet për kanto në Akademinë e Arteve dhe prej vitesh është fokusuar në muzikën popullore qytetare. Mirpresim Teo Dumani. Mirëserë dhe Teo. Mirëserë, kënaqësi mjaft jam këtu sot. Çfarë ka mësuar arti klasik që të ka ndihmuar më pas edhe në muzikën popullore? Arti klasik padyshim ka mësuar shumë gjëra, por te muzika popullore më ka mësuar të këndoj drejt dhe pa e deformuar atë. Kënga që do të sjellësh sot është Hajde Hall, një këngë ushtuar gjitha hallave. Skena për ty. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit Teo. Do qëndrojmë sërish tek Akademia e Arteve sepse një tjetër studente masteri për kanto dhe për mësuesi do të vijë në skenë me një bagazh artistik për 30 vitesh në muzikën e tavanit popullor, e ëmbël, e lirë dhe gjithë dritë. Ftojmë Greta Zanin. Mirë se na erdhe Greta. Mirë se ju gjeta, faleminderit. E shikoj sa të do publiku. E di. Greta, para shumë vitesh, para 30 vitesh e ke nisur me muzikë të lehtë. U bën shumë e njohur me muzikë popullore dhe po i futesh
Mire, mire, me rënë muzikës klasike. Është sfidë kjo apo ke ndaj konkurrencë? E para është sfidë me veten, sepse dashuria për muzikën klasike më ka lindur që në moshën 15 vjeçare, jo tani. Ndërsa nga ana tjetër është edhe një peshë, le të themi, sepse tregu klasik është shumë i vështirë dhe ndërkohë që ti ke një penalitet moshën, normalisht dirigjentët apo drejtorët artistik kërkojnë talentet e reja. Po ti gotë e reje. Ti mundesh dhe... Po pa tjetë që mundesh. Shpresojmë shumë. Greta, sot vjen një kompozim të ri, Nuse e Paç Komën e Marë. Po. Është një orkestrim nga Samir Çili. Nga Samir Çili dhe kompozuar nga Fatmir Leila, që ne i falenderojmë. Do ta dëgjojmë ekskluzivisht premierë absolute këtu në diell. Skena për ty, Greta. Faleminderit. DJ Greta. Faleminderit.